Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja se çfarë ndodh shëndetit tuaj, nëse konsumoni një lugë me faralinin çdo ditë. Deri më tani, nuk i kemi vlerësuar sa duhet farat e linit, duke menduar se ato janë të vogla dhe nuk kanë shumë për të na ofruar. Kur të mësoni se sa vlera ushqyese, minerale, vitamina përmbajnë, do i përfshini ato në çdo recetë, duke qenë se nuk prishin shije në ushqimi. Përzieni një lugë faralini me smoothie, apo në një gotë me kost, dhe u keni siguruar flokëve e lëkurës, lëndë ushqyese për të cilat ato ka nevojë. Me një koktej yndyrnash të mira, vitaminat komplekse B dhe minerale, këto fara i mbajnë flokët dhe lëkurën tuaj të shëndetshme. Farat e linit kanë veti anti-inflamatore, që minimizojnë acarimin e lëkurës, inflamacionin e indeve dhe skuqjen. Ato ndihmojnë në trupin në përthithjen e të gjitha mineraleve, vitaminave dhe ushqejnë atë plot me energji. Yndyrnat e kombinuar së bashku me fibrat kanë në tendencën t'ju ngopin më shpejt. Farat e linit janë i burim i shkëlqyer i lëndëve të sipër përmendura. Farat e linit gjithashtu mund të mbajnë në kontroll nivelin e kolesterolit për shkak të fibrave të tretshme, të cilat ndihmojnë në grumullimin e yndyrës dhe kolesterolit, duke shkaktuar që trupi juaj të prodhojë nivele më të ulta të kolesterolit në gjak. Ato ndikojnë pozitivisht në hormonet femërore. Farat e linit përmbajnë një dozë fitoestrogjeni. Këto fitoestrogjene kanë një efekt balancues të hormoneve femërore dhe është parë si një alternativë për terapinë zvendësuese të hormoneve. Ato gjithashtu mund të jenë shumë të dobishme në balancimin e cikleve. Ato ndihmojnë në trupin në pastrimin e toksinave. Siç u përmend edhe më lart, lini përmban sasi shumë të madhe të fibrave, të cilat do të kontribuojnë në pastrimin e zorrës së trashë, duke ndihmuar trupin tuaj të lirojë toksinat e dëmshme. Filloni me një ose dy lugë çaj në ditë për të shmangur fryrjen dhe për të përmirësuar shëndetin tuaj të përgjithshëm. Farat e linit dhe çaji i tij ka qenë pjesë e mjekësisë tradicionale për qindra vite me radhë. Studimet e kohëve moderne tregojnë se përbërësit e farave të linit arrinë të mbështesin shëndetin e zemrës. Ato parandalojnë qelizat të dëmshme dhe përmirësojnë mirëqenien në përgjithësi. Farat e linit dhe çaji i tyre përmban acide yndyrore politpangopura, omega 3 dhe omega 6, bashkë me disa përbërës biologjik, të cilat i bëjnë mirë organizmit. Shumë studime mbi këtë çështje sugjerojnë se ushqyerja me faralini i bën shumë mirë zemrës. Ai ul kolesterolin dhe ul rrezikun e shfaqjes së sëmundjeve të arteriosklerozës apo sëmundjeve të tjera kardiovaskulare. Acidet yndyrore dhe përbërësit biologjik të farat e linit janë antioksidantët që mbrojnë qelizat dhe indet nga radikalet e lira, të cilat formohen gjatë tretjes, ekspozimin ndaj toksinave ose dritës së diellit. Me kalimin e kohës, radikalet e lira dëmtojnë qelizat e ADN-së dhe çelin rrugën e formimit të qelizave të dëmshme dhe sëmundjeve të tjera. Pas disa eksperimenteve, ekspertët amerikan sugjeruan se farat e linit ngadalësojnë rritjen e qelizave të dëmshme në prostatë, si dhe ato të gjirit dhe lëkurës. Shumë studime klinike sugjerojnë se përbërësit e farave të linit mund të ngadalësojnë rritjen e këtyre qelizave të dëmshme tek njerëzit. Përbërësit e çajit farave të linit arrinë të ngadalësojnë ose ulin sheqerin në gjak pas ngrënies. Ato pakësojnë rrezikun e shfaqjes së diabetit tipi 2. Individët që konsumojnë ekstrakte të farave të linit kanë nivele të ulta të sheqerit në gjak dhe nivele të përmirësuara të kolesterolit. Disa prej përbërësve të farave të linit funksionojnë në mënyrë të njëjtë me estrogjenin. Çaji i farave të linit përmirëson problemin e menopauzës. Femrat në menopauzë që konsumojnë suplemente të farave të linit për 2 muaj përjetojnë një përmirësim të simptomave. Një sasi ditore prej 50 gram farave të shtypura të linit konsiderohet si një alternativë e sigurt për shëndetin e njeriu. Çaji i farave të linit nuk rekomandohet për femra shtatzana ose nëna leona dhe për ato që janë alergjike ndaj bimës së linit. Por si të përgatisni këtë çaj? Shtypni një lugë çaj me faralini dhe zjeni në një gotë me ujë dhe hidhini farat e shtypura. Lejeni të zjejë për të paktën 15 minuta, kulloheni lëngun, shtoni kanell ose mjalt dhe kështu e konsumoni atë me një herë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndarit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Farat e linjit që një kohë të gjatë lidhen me shëndetin e zemrës, duke se përmbajnë sasi të madhe të acideve yndyrore omega 3. Megjithatë, studimet e reja tregojnë efektet e rëndësishme të farave të linjit mbi lëkurën dhe kolesterolin e gjakut. Duke analizuar rezultatin e 28 studimeve, të cilat janë marrë hap pas hapi në këtë çështje, shkencëtarët kanë vërtetuar se farat e linjit, por jo vaji i linjit, zvogëlon sasinë e përgjithshme të kolesterolit LDL, i cili është kolesteroli i keq. Testet janë realizuar në mënyrë duke u dhënë pjesëmarrësve sasi të preferuara me vaj të linjit, gjithashtu edhe farave të tij. Veç të tjerash, është vërejtur se efekti më i madh kishte që në te fara, sidomos në periudhën pas menopauzës. Farat e linjit përmbajnë 55% sasi yndyrore omega 3, edhe që e bëjnë atë një burim kryesor natyral të omega 3 në botë. Farat e linjit përmbajnë sasi të madhe të fibrave dhe të kaliumit. Linji përmban 2 herë më shumë omega 3 se çdo lloj peshku dhe njihet si burimi kryesor i tyre. Linji është shumë i përshtatshëm si ushqim për persona të cilëve nuk u pëlqen ta në peshq dhe në këtë mënyrë i përmbushin nevojat të omegës 3. Në qoftë se farat e linjit përgatiten në shtëpi dhe konsumohen me njëherë, atëherë në pa dalin veçoritë e saj shëruese. Farat e bluara mund t'i ruanin në një enë të mbyllur të errët në frigorifer, gjithashtu në sasi të vogla. Për femrat rekomandohen 2-3 lugë të mesme, ndërsa për meshkujt 2 lugë në ditë. Ndërkaq, do t'jetë shumë e dobishme nëse bima përdoret në vend të vajit. Por pse është e rëndësishme dhe pse duhet të dini se para përdorimit të këtyre farave, duhet më parë që ato t'i shtypni. Ne ju treguam që farat e linjit janë një paketë e fuqishme me vlera ushqimore. Por cila është mënyra më e mirë për të përthithur këto vlera të plota? Farat e linjit janë një fabrikë e vogël ushqyese për organizmin tonë. Ato përmbajnë një numër të lartë të fibrave, antioksidantëve, vitaminave dhe mineraleve. Ato gjithashtu janë të pasura me omega 3, që vjen nga burime bimore, i njohur ndryshe si acidi linoleik. Si mund t'i bëni pjesë e ushqimeve tuaja të përditshme këto fara? Mundësitë janë të shumta. Ato janë të thjeshta dhe efikase për t'u përdorur, sidomos në supa, sallata dhe ushqimet tuaja të preferuara. Mund t'i përdorni të shtrydhura ose të bluara. Pse farat e shtypura të linjit janë lehtësisht më të tretshme? Farat e plotat në mjaft raste mund të kalojnë në aparatin tretës pa u shpërbërë, që do të thotë që organizmi juaj nuk i ka përfitur vlerat e ushqyese të kësaj bime. Madje farat e papjekura përmbajnë disa toksina që mund të kthehen në rrezik nëse konsumohen në sasi të mëdha. Pjekja apo gatimi i këtyre farave mundëson që elmimet të shkatrohen plotësisht. Farat e shtypura përçojnë të gjitha paketën e vlerave në shëndet. Përfitime shëndetësore që sjell shtimi i farave në ushqim varion nga metabolizmi më i shpejt deri te përmirësimi i presionit të gjakut, në kolesterol dhe nivelin e sheqerit të gjakut. Ama ajo që është e sigurt edhe për ekspertët, është që kanë një funksion përmirësues. Vitamina dhe vaji, me përmbajtje linji, janë të limituara në vlera. Vërtet vaji i farave të linjit ka dëndësi më të madhe se sa farat e shtypura, por nuk përmban të gjitha vlerat ushqimore natyrale. Ndërsa vitaminat me përmbajtje linji, zakonisht përmbajnë vetëm njërin prej tyre. Për shembull, vetëm acidin linoleik, duke limituar përthithjen e plotë të kësaj fare. Farat e shtypura të linjit shtojnë në shije. Ju mund të jepni ushqimeve një shije të lehtë harrore, duke shtuar një lugë çaj me fara linjit të shtypura në kosin e mëngjesit, lëngjeve të frutave, brumin e petullave ose cilë do gatim që dëshironi. Ne po ju tregojmë një sekret. Nëse dorni të ruani shijen dhe vlerat ushqimore të farave të linjit, vendosini në frigorifer të pashtypura dhe bluajini përpara se t'i përdorni. Në këtë mënyrë, do të përfitoni të gjitha vlerat ushqyese të saj, dhe gjithashtu do të përthithni të gjitha efektet shëndetësore që ka kjo bimë në organizmin tuaj. Nëse deri më sot nuk e keni përdorur, ne ju treguam disa arsye pse duhet të konsumoni sa më shumë fara linji, të paktën një lugë çdo ditë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.